Dy figura të rëndësishme politike, siç është ajo e ministrit të drejtësisë Eduard Halimi dhe deputeti demokrat Fatos Hoxha, janë zhveshur nga serioziteti që t'i jep kostumi dhe kollarja vetëm pak ditë më parë në Komisionin e Ligjeve gjatë një komunikimi mes tyre me mesazhe. Kamera e një report ka fokusuar zhargonin e përdorur mes dy personaliteteve, ndërsa ironizojnë figurën e avokatit popullit dhe kauzën që ai mbron. Igli Totozani gjatë seancës në Komisionin e Ligjeve ka shprehur propozimet e tij për ndryshimet dhe shtesat në Kodin Penal sa i takon të drejtave të homoseksualve dhe dënimin e homofobve. Por falënderimet e Totozanit ndaj personave që kanë punuar për paketën e ndryshimeve në Kod kanë sjellë edhe talljen e dy bashkëbiseduesve Halimi Hoxha. Do na hapen llafe, kështu i shkruan me SMS ministri i drejtësisë Eduard Halimi, edhe pse nuk ka qenë vetë prezent në sallën e komisionit, për mbështetjen që avokati jep këtij komuniteti duke qëndruar kështu në linjën e atyre që janë kundër homoseksualve. Këto janë SMS-t që kanë shkëmbyer dy personalitetet, të cilat janë kapur nga kamera jonë në telefonin e BlackBerry të deputetit Hoxha. Kjo nuk është hera e parë që fotoreporterët kapin biseda mbi çështje të ndryshme. Kujtojmë këtu SMS-t e një prej anëtarëve të KQZ-s Hysen Osmanajt, i drejtojnë atko sekretarit organizativ Flamur Nokës në zgjedhjet e 2011-s, si dhe SMS mes kryeministrit Sali Berisha dhe kreut të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut Vangel Dula.